Të ftuarit e mbrëmjes nderuar teleshikues, siç u kanë bërë me dije në kuadër edhe të zhvillimeve më të fundit në politikën shqiptare, takimeve të përvijuara ditës së sotme, disa surpriza. Në kuadër edhe të qëndrimeve të gjata dhe gati të akullta midis liderëve kryesor politikës shqiptare, kam gazetarin e njohur, drejtuesin e emisionit më popullor në Shqipëri, Opinion Televizionin Kombëtar Klan, gazetarin Blendi Fevziu. Zotë Fevziu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Do të kërkoni një ndjesë publike për ardhin e Ju kërkoj ndjesë, isha në një ceremoni që ishte edhe detyrim dhe kënaqësi, sekretarja e parë ambasadës ose zëvendës ambasadori e Shtetet Bashkuara të Amerikës, Deborah Jones, ose Debbie Jones siç njihet, e cila ka qenë në Shqipëri dhe një herë në vitet 2000 dhe është rikthyer sërish, kishte sot ceremoninë e ikjes, kur që ishte një lloj nderimi ndaj një personi që ka pasur një aktivitet në Shqipëri, por dhe një mike personale. Zonja Jones sa vite qëndron në Shqipëri? Ka qëndruar 3 vjet tani, 3 vjet në vitet 2000, pra ka një kohë për rreth 6-7 vitesh në Shqipëri, njëse shumë e mirë Shqipërisë. Aq më tepër që ka parë në 2 kohë ndryshme me një distancë gati 7-8 vite, 10 vite në mes. Nuk e di nëse ka projekte të tjera për të qëndruar afër zonës tonë apo Jo, sot mora vesh, nuk e di që transferohet në Bagdad, në Irak. Ndodh zakonisht nga Shqipëria. Me shumë diplomat amerikan, siç ishte ambasadori James Jeffrey dhe tjerë, Marsiris po ashtu, ambasadori Aris që janë transferuar nga Shqipëria në Bagdad, natyrisht pak kushte më të vështira, por besoj që për një diplomat puna është interesante kudo që tjetë, dhe sidomos diplomatët amerikane kanë ndjenjën e detyrës ndoshta më të fortë se sa shumë prej vendeve të tjera. Megjithatë, besoj që kjo hyn punën normale të një diplomati. I urojmë rrugë të mbarë, natyrisht punë të mbarë. Zëvendës ambasadores Jones ka patur shumë teori konspirative dhe për shkallën e ndikimit që mund të patur ambasada amerikane, faktori ndërkombëtar në këtë afrim të zbutjet klimës midis liderëve të politikës shqiptare. Ne nuk komentojmë asnjëherë konspiracionin, po unë po hy më njëherë në temë. Takimet e sotme i ndoqet me interes Meta Rama? I ndoqa me interes, ndoqa deklarimet e tyre, natyrisht dhe çfarë mund të kem marrë vesh unë nga bisedimet e brendshme, ishin takime të pritshme, të anuncuara. Nuk dija datën eksakte ose orën, po e dija që këto takime do të ndodhnin. Besoj që edhe takimi Rama Meta ishte në kuadrin e, si thuash, shuarjes si një zhurmë që mund ngrihet nga fakti që do publikoj sot lajmi i darkës tyre në gjirin e Lalizit në 1 maj. A është e vërtet si lajm? Po, është i vërtet si lajm. Kanë darkuar së bashku? Zoti Rama ka darkuar në vilën e pushimit, në shtëpinë e pushimit të zotit Meta në gjirin e Lalizit. Se ka mundësi që media jep kaq vonë? Unë nuk jam gazetar që të mund t'jap një lajm në televizion, ditën e njëjtë unë do të bëja disa pyetje që lidhen dhe sërish do t'i bëj zotit Rama, kjo publikua sot në gazetën Mapo, kjo është një çështje e shtypit përditshëm, nuk mund t'a jap unë një lajm apo një jo. Unë do ta pyesë zotin Rama ditën e njëjtë. Do t'ju pyes për këtë intervistë, do t'ju pyes për këtë intervistë zoti Fevziu. Megjithatë, shumë komente pasuan takimin me zotit Meta dhe Rama. Përgjigjet që u dhanë ishin qarta në kuadër të nevojës së një konsensusi për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të Republikës. Mirpo, me radhë filluan të paktën në syt jo vetëm të publikut, por sidomos militantëve, simpatizantëve, antarëve të Partisë Socialiste, fakti nëse kauzat për cilat Rama ishte ndarë nga Meta tashmë mund të qëndrojnë apo jo më opozitës, si një gur i fortë. Jo, nuk besoj. E para kjo nuk është, e pa shumë komente edhe në ato që quhen rrjetet sociale, sidomos në blogjet që shprehin emocionet e tyre. E para unë kem njëri që ndikohem ose si thua që marr edhe krijoj emocione nga komentet në web. Komentet në web në fundit janë komente shumica e tyre pa emër, reflektojnë një moment caktuar, një gjendje të caktuar, politika nuk bëhet as duke reflektuar ato çfarë shkruhet në web ose çfarë ndjesie ti mbledh nga web, dhe as webet janë testi më i mirë që ti mund t'i bësh opinionit publik në Shqipëri. Natyrisht që politika ka disa instrumenta të ndryshëm të lëvizjes së saj. Qofse do më pyesni mua personalisht për takimin Rama Meta dhe për këtë takimin sotëm është krejtësisht normal, sepse është në kuadrin e një ftese po e quaj publike që kryetari i Partisë Socialiste ka bërë për çështjen e presidentit dhe është e vështirë që t'ja mirë, po është me kryetarin e një partie për cilën dikur deklaroi ndjes pas. Çështja është gjithë takimi, po tani midis zotit Rama, zotit Meta kemi pasur deklarata dhe më të egra në të shkuarën, kemi pasur dhe pajtime të mëdha midis zotit Rama, Meta dhe zotit Nano, kemi pasur deklarata më të egra dhe pajtime të mëdha. Politika shqiptare kjo është. Nuk besoj se ju më gjeni shumë politikanë në këtë vend që kanë qenë konsekuent nga fillimi deri në fund dhe ata pak konsekuent. Jo, jam shumë dakord, po është ngritur një kauzë tërë, pikërisht në këtë konflikt. Një kauzë tërë ishte ngritur dhe nga Nano kundër Metës, kur Meta ishte kryeministër në vitin 2001. Nuk ishte 21 janar në mes. S'kishte 21 janar, natyrisht, po kauzat nda janë ngritur. Nëse do të më pyesësh
ta them dhe atë raport me PS-n, që do të më pyesësh mua, unë mendoj që lëvizja që ka bërë zoti Meta, në një farë mënyre ka qenë lëvizje që ka shkuar kryesisht në favor të lëvizjes socialiste, ose tërësisht në favor të lëvizjes socialiste për integrim. Ç'do thotë? Qofse zoti Meta deri tani ishte etiketuar nga Partia Socialiste si njeriu me bllok në dorë, si njeriu problematik i imazhi problematik i një qeverisje, paterica qeverisjes korruptuar, nëse ishte bërthirrje publikut që pra militantëve të Partisë Socialiste dhe gjithë popullit shqiptar që të dilnin për të protestuar ndaj një videoje skandalet njërën tjetrën, sot të gjitha këto akuzën, nëse u akuzua drejtësia drejt për drejt që shkeli çdo normë të pavarësisë dhe të gjykimit drejt në Shqipëri në rastin e gjyqit Meta, të gjitha këto ramposh mbas lëvizjeve të zotit Rama. Do të thotë që zoti Rama midis një kauze morale, që është e fortë në politikë dhe e nevojshme, dhe një kauze pragmatiste, ka tentuar të zgjedhë kauzën pragmatiste. Kur ti zgjedh një kauzë pragmatiste, ti e liron nga akuzat morale njeriu me cilin ulesh në tavolinë dhe bisedon. Kjo është pjesa, pra kryetari i Partisë Socialiste ka zgjedhur një kauzë pragmatiste. A do të fitojë me këtë kauzë pragmatiste? Unë nuk di t'ju a them këtë moment se çfarë fiton apo humbaj. Moralisht ka një problem dhe një cënim i cili është në raport me kryesisht me militantët dhe mbështetësit e Partisë Socialiste dhe jo me të gjithë. Sot, për shembull, militantët e Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë të drejtën të jenë shumë të lumtur dhe të kënaqur për faktin që njeriu që i akuzonte është detyruar të ndërmarrë një rrugë prej 50 kilometrash për të takuar liderin e partisë tyre, për të shkojnë nga Tirana në Gjirin e Lalzit për të takuar kryetarin e partisë tyre. Në këtë aspekt, Lëvizja Socialiste për Integrim ka rritur aksionet e saj në raport me Partinë Socialiste, ka kryer një lloj pastrimi nga akuzat që kjo parti ka pasur deri tani, dhe zoti Meta në raport me zotin Rama ka dëshmuar që është një kartë dhe një çelës i rëndësishëm në këtë marrëdhënie, pra PS, LSI dhe natyrisht dhe në politikën shqiptare. Çfarë do ishte në fakt lëvizja e tyre, sepse po mendoja pak më parë. Zoti Rama refuzoi që ta përfshinte zotin Meta brenda një koalicioni të mundshëm vitin 2008-2009, duke menduar që ai do t'i diktonte votat. Zoti Rama është gatshëm sot të bëj çdo lloj marrëveshje me zotin Meta për të gjetur një zgjidhje nga situata e ngërçit në të cilën ndodhet. Përfshin vetëm presidentin kjo apo shkon edhe për te? Unë besoj presidentin, nuk e di, nuk di të them për te. Dëshira e Partisë Socialiste ekziston, nuk di të them si do përgjigjet LSI-ja. Që do të thotë që në raport me kalkulimin politik, kjo do të thotë dritë shkurtësi politike. Pra në një moment që ti mund të po e quaj filarën bleri, nuk është fjala më e mirë, një mall lirë, e refuzon dhe shkon të njëjtin mall ta blesh me 3 fishin e çmimit dhe i lutesh ta blesh sepse ndoshta nuk ta shesin, po e quaj mbas 3 vjetësh. Kjo është kauza, pra në një raport ku Meta do të hynte me më pak kredenciale, Rama po i lutet tani të hyjë me 3 fishin e kredencialeve. Pra kjo është lëvizja brenda Partisë Socialiste. A ka qenë dritë shkurtësi Partisë Socialiste? Padyshim. A është përgjegjësi vetëm e zotit Rama? Nuk mendoj. Mendoj që është përgjegjësia më shumë se sa zotit Rama, se ka qenë shumë lider Partisë Socialiste që ka marrë vendime. Një gjë kemi tani, që nga ky moment është shumë e vështirë të flasësh më për parime morale brenda klasës politike dhe kësaj lëvizje politike, të këtij pellgu politik. Tani do të kemi lëvizje pragmatiste, kalkulime shifrash, kalime deputetësh ose mundësisht kalime deputetësh, alianca fluide, blerje votë, sepse problem moral, do të thënë qëndrim moral, unë nuk shoh më. U zerruan sot. Dhe në fakt mos harrojmë që po, zoti Fevzio, mund vazhdoni. Jo, pak më parë, jo thjesht, takimin e sotëm nuk dua të jap këtë simbolik. Këtë simbolik, kemi parasysh që bllokimi, të paktën që nga viti 2009 tek tej që i ka ardhur të gjithë çështjes së reformave, jo vetëm në kuadër të statusit, por edhe avancimit të politikës shqiptare, ka qenë ngritur mbi çështjet të cilat sot zoti Rama duhet i vërë një kryq. I referohem të ndryshimeve kushtetuese 2008-s, për cilët duhet mbajë një kosto, i referohem 21 janarit, i referohem marrëdhënies me LSI-s, mospërfshirjen e saj në koalicion dhe si një kosto për humbjen. Pra, në një mënyrë ose në një tjetër, mund quhet si një rinisje nga zero zotit Rama nga sot e tutje. E mbylli ciklin e tij një filozofi e caktuar. Zotit Rama dhe tashmë nis një filozofi. Nuk është se mbylli një filozofi të caktuar, dështoi një filozofi të caktuar, po tenton një filozofi të re. Në gjykimin tim është më e mirë si zgjedhje se sa rruga që ai kishte zgjedhur për të kontestuar, për të protestuar. Më eficiente, se më e mirë nuk e di a mund të jetë. Mendoj që a mund thuhet më e mirë. Kur themi më eficiente, supozojmë më e mirë në raport edhe me vendin, po unë besoj që edhe me zotin Rama. Natyrisht vendi është më i qetë,
ka një betej, ajo që zoti Rama bënte në gjykimin tim ishte e papranueshme, sot ai po tenton zgjedh një rrugë tjetër, që prapë thash në bazë në analizës time është më normale, nuk flas për takimin me mendën, flas për gjithë komportimin, votimi, disa ligje me 3/5, shndrimi i betejë parlamentare, ngritja e disa alternativave që zoti Rama po tenton ti diskutojë me grupe interese të bëj, janë lëvizje normale politike në çdo demokraci dhe në çdo vend relativisht civilizuar, se nuk u flas për vende shumë civilizuar, por janë gjeste normale dhe janë kontrast me anormalitetin politik që krijoi prej vitit 2009 deri në vitin 2011, i cili u pagua me rezultatin e zgjedhjeve lokale të Tiranës në 2011. Ndërkohë sot është takuar edhe lideri historik i Smajtës Fatos Nano me zotin Mediu. Për post të tjerave zotin Nano ju bën një pyetje drejt për drejt. Takimi sot me Meta Rama e favorizon apo e disfavorizon? Pra ul shanset tuaja për të qenë një kandidat zyrtar. Nano përgjigju kërkoni rezultatin e pjesës parë, nuk mund t'ju jap tani. Në fakt ju, zoti Fevziu, si e gjykoni? Unë nuk mendoj që takimet e njërit apo tjetrit ulin apo ngren shanset e tjerëve. Padyshim që këtu bëhet fjalë për një zgjedhje presidenti, cilën në gjykimin tim ka një filozofi pak më të thjeshtëzuar, që do të thotë në të gjitha rastet, unë duket se ju a thash edhe në herën tjetër, në të gjitha rastet që një forcë politike ose një koalicion politik i ka pasur shifrat për zgjedhjen e presidentit, zgjedhja e presidentit është bërë dhe është kryer në kushte normale. Për të cilën në qendër të vëmendjes sërish, po ju them që në vitin 1991, Partia e Punës së Shqipërisë i kishte votat 2/3 për të zgjedhur presidentin e Republikës, zgjodhi Ramiz Alin dhe askush nuk e kontestoi këtë zgjedhje, megjithse opozita e asaj kohe kishte shumë arsye që Ramiz Alin si trashëgimtari i Enver Hoxhës dhe ish sekretari i parë i Komitetit Qendror mos e pranonte, por ky ishte zgjedhje legale. Në vitin 92, Partia Demokratike i kishte 2/3 e votave për të zgjedhur president Sali Berishën dhe e bëri dhe opozita e asaj kohe, Partia Socialiste, nuk e kontestoi këtë fakt, megjithse në bazë ishte një votim i ngjashëm si ky tani, pra 3 herë votoi me 2/3 dhe në fund votoi me 50+1. Me shumë thjesht dhe u votua që me 2/3. Në vitin 1997, Partia Socialiste dhe koalicioni i saj, në fakt, bashkë me Socialdemokratët dhe Aleanca Demokratike, kishte votat për ta zgjedhur sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, Recep Mejdanin, president, e zgjodhi dhe nuk u kontestua nga opozita, megjithse prap vinin nga një palë zgjedhje, ju e dini problematikën e zgjedhjeve në 97-ës. Kemi pasur 2 raste të tjera në vitin 2002 dhe 2007, ku ka pasur një ngërç shifrash. Në vitin 2002, majoranca dhe koalicioni i kishte numrat, por u detyrua të rrudhet dhe të zbres në 82 vota mbas vdekjes Vasil Melos dhe mas faktit që Arben Imami, Preç Zogi dhe Nikol Lesi kaluan nga koalicioni i të Majtës, për Aleancës Demokratike dhe PDK-s në të djatën që drejtoi nga zoti Berisha. Kështu që majoranca ngeli me 82 vota jo të konfirmuara dhe në këtë moment, kur i munguan votat, gjeti një proces të zgjedhur një president konsensual që është rasti i vetëm që ne kemi këto vite. Në vitin 2007, konsensusi dështoi mbas zgjedhjes Arjan Zaimit si kandidati i përbashkët i palëve dhe mos konkludimit të këtij emri dhe u bë një zgjedhje përmes një zgjidhje tjetër, pra votimit të një pjesë të Partisë Socialiste, 6 deputetëve të Partisë Socialiste për kandidatin e Partisë Demokratike. Që do të thotë në gjykimin e sotëm, ne kemi një majorancë e cila ka 73 apo 74 vota, dhe ne duhet kalkuluar eksakt. Këtu ka 73 po them. Ka që thonë dhe 70. Domethënë këtu nuk bien dakord palët. Flasim koalicioni i qeverisës. Okej, duke marrë koalicioni i qeverisës ka 73 vota, që do të thotë, padyshim, ky është koalicioni. Pra ky koalicion i ka votat për zgjedhjen e presidentit. Që do të thotë që potencialisht po flasim. Që do të thotë që zgjedhja e presidentit është një problem i brendshëm i kësaj majorance. E arrin kompromisin e brendshëm kjo majorancë? A gjen një pikë të përbashkët dhe një kandidatur konsensusi ose të pranueshme nga të 4 forcat politike që përbëjnë këtë majorancë, do të thotë PD-ja, LSI-ja, PR-ja, PDI-ja, këto janë 4 forcat kryesore. Që do të thotë liderët e këtyre 4 forcave politike do të kenë një proces të tyrin të brendshëm për të arritur në një konsensus. Në qoftë se këto nuk e gjejnë një konsensus, atëherë lind detyrimi që ky konsensus të gjendet në një grup më të gjerë, që do të thotë duke përfshirë ndoshta Partinë Socialiste, Partinë për Bashkimin për Drejtat dhe Njeriut, për këto dy që janë partitë tjera parlamentare. Pra, këtu shkojmë në një konsensus dytë. Çështja është që fazat normale të tentativës për zgjedhjen e presidentit do të jenë fillimi brenda majorancës, më pas ndoshta nëse kjo dështon në një koalicion të tjerë. Natyrisht do ishte mirë që të kishim një kandidaturë që mund zgjidhej që në fillim, pra që do thotë me 3/5
që mos kishim... Se do të shkohet në zgjedhje, kjo është dilema e madhe, do të shkohet me një konsensus dhe procesit votimit, sepse janë përpjekur të lexojnë edhe kryeministrin Berisha kur ka deklaruar që zgjedhjet do të bëhet kur të nisin procedurat në parlament. Kjo është thuajse e pamundur që ta kalkulosh që të jemi fare. Kjo është një gjë që gjërat ndrojnë me orë. Lexoni ndonjë qendrim tek zoti Berisha dhe Rama aktualisht? Jo, deri tani unë nuk lexoj asnjë qendrim. Unë di nga informacionet që kam që çështja e presidentit nuk do të hapet paktën edhe për rreth 2 javë gjys. Pra kur nisin procedurat parlamentare. Kur nisin procedurat parlamentare, do thotë kryeministri lëviz drejt samitit të NATO-s në Chicago. Dhe vetëm pas kthimit besoj do të kemi një lëvizje konkrete. Lëvizjet paraprake janë lëvizje mediatike dhe evidentime kandidatësh. Ka një filozofi, shpesh zgjedhja e presidentit është një ngecje në momentin e fundit, pra ngec një emër, siç ndodhi me presidentin Mojsiu, që ngeci në momentin e fundit, siç me zotin Zaimi, që ngeci pavarësisht se nuk u zgjodh në momentin e fundit. Ka kandidatë cilët evidentohen për të shikon, ne jemi këtu, kujtohuni për emrat tanë nëse do të bijem në këtë ngërç. Natyrisht kandidati kryesor që qarkullon flas jashtë mbështetjes mirëfill politike është zoti Nano, i cili është edhe personalitet shumë fuqishëm. Shihni se vetëm lëvizjet e tij që u suportuan më një herë, që do të thotë të gjithë pranuan që të takojnë, të bisedojnë me të, ndërkohë që me kandidaturat e tjera nuk janë marrë shumë seriozisht. Zoti Nano do të pres po ashtu kalkulimet, pra si do të shkojnë zhvillimet brenda mazhorancës dhe në raportin midis mazhorancës dhe opozitës. Ky është një ekuacion i pakuptueshëm për momentin, por një ekuacion që niset sipas kësaj filozofie që unë po ju them, që do thotë, mazhoranca i ka sot votat për të zgjedhur presidentin sipas kushtetutës, sipas gjitha rregullave, pavarësisht se në cilin raund, pa 3 raundet e para. Raundet në bazë të ligjit konsiderohen të kryera edhe nëse nuk paraqitet asnjë kandidat dhe nëse nuk kryhet votim. Pra duhet presim vetëm 3 javë që të digjen raundet normale për të shkuar tek votimi tjetër me 50+1, siç ndodhi në Kosovë në fundit. Dhe këtu po them edhe një herë. Këtu shprika që mund të përdor Partia Socialiste ndonjë alternative, po nuk do ta përdor pra. Nuk e ka përdor, ka një deklaratë zyrtare zotit Semir Tahiri në emisionin tim. Çështja e pjesëmarrjes në sallë nuk është. Pra për të kërkuar më pas një interpretim gjykatë kushtetuese jo. Problemi vetëm është çështja e parë është raporti brenda koalicionit, pra që do thotë a do ketë koalicioni një kandidaturë për të cilën bjerë dakord, dhe pastaj do shihet se si do vijohet më tej. Ka edhe një shkohet edhe pak për tej kësaj ideje që nëse këmbgulet për kandidatura respektive nga 2 kampe, të cilat nuk marrin dot 71 vota, mund të shkojë drejt zgjedhjeve të parakohshme. Një opsion i cili po hidhet në media më shumë në formën e spekulimi. Unë nuk besoj që shkohet kollaj në zgjedhjet të parakohshme, unë nuk di shumë raste. Madje me këtë argumentohet dhe bllokimi i reformës zgjedhore, një lloj shantazhi që mund të përdoret nga kryeministri. Unë nuk e besoj këtë, unë nuk di shumë raste që të ketë shkuar në zgjedhje një situatë për një moment të ketë shkuar në zgjedhje situata politike, atmosfera për, si quhet tani, po e quaj klasa politike të ketë pranuar shkojnë zgjedhje sepse nuk ka zgjedhur dot presidentin. Besoj që një kompromis gjendet gjithmonë në momentin e fundit. Ndërkohë që takimi sotëm i Metës me Ramën, disa media e kanë komentuar që ndodh ky afrim në kohën e një ftohjeje të një zotit Meta me zotin Berisha. Ka vend për diskutuar për këtë çështje dhe sinjalet paktën nga ajo që ne kemi parë si janë. Unë nuk kam informacione të këtij lloji, natyrisht që gjithmonë në momente të tilla secila palë bën lëvizjet e saj për të maksimalizuar dhe për të marrë maksimumin në një lojë politike krejtësisht normale. Unë nuk di për shembull që midis PD-s dhe LSI-s të ketë një marrëveshje të shkruar për presidentin, ka pasur një marrëveshje të shkruar për qeverisjen, natyrisht do të ketë një marrëveshje që do të diskutohet për presidentin, është një diskutim që do bëhet. A ka ftoje, a ka fjala ftoje dhe ngroje në Shqipëri, është një problem që ti nuk e zgjidh dot dhe mbi të gjitha duhet të jesh shumë brenda tyre. Ka shumë raste që fjalët lëshohen për t'i shkuar njërit apo tjetrit, për t'i dhënë sinjale, për të krijuar. Më duket se gjitha këtë gjë nuk ta interpretoj dot se duhet kem sinjale konkrete për të arritur për ta interpretuar. Pra sinjalet nuk janë mjaftueshme për të dhënë një përgjigje. Nuk kam sinjale, natyrisht kam gjëra të dëgjuara në shumë kuptime dhe shumë drejtime të ndryshme, por nuk kam sinjale konkrete për këtë gjë. Zoti Fevziu, duhet ndalem pak tek çështja e cila ka bërë shumë buj, nuk e shmangim dot. Pas disa vitesh, zoti Rama rikthehet në televizionin kombëtar Klan pikërisht në emisionin tuaj. Si arritët ta realizoni ardhin e zotit Rama? Para nuk ka pasur një arritje kaq të madhe, unë kam pasur një ftesë për zotin Rama që prej vitit 2007, kur ai s'ka ardhur më, ka qenë përsëritur gati çdo fillim sezoni, po e quajmë, të fundit edhe publikisht, qoftë në emision live, qoftë kur kam qenë i ftuar nëpër universitete apo nëpër televizione të tjera, unë ja kam thënë, është një drejtë e zotit Rama
të vi kur do që ai gjykon, natyrisht pse ka një kalkulim, se ai mund të duhet vi sot dhe ti mund ta kesh ditë zën, po ka qenë një kalkulim normal që prej muajit janar zoti Rama më ka konfirmuar, po i quaj, vendosmërinë dhe dëshirën e tij për të qenë i pranishëm në misionin Opinion. Përgjigja ka qenë që duhet, më thënë, që ishte i mirëpritur kurdo që donte, por një moment politik pak më interesant. Kemi biseduar më domethënës, kemi biseduar në fund të javës shkuar, ndoshta si vjen. Dhe në fund të javës shkuar, megjithëse kishte një ide që mund vinte në këto data, kemi rënë dakord për datën 10. Nuk ka pasur në një mbushje mendje të jashtëzakonshme, nuk ka pasur as në një takim kaq intensiv, ka qenë një drekë e shpejtë, unë kam ngrënë me zotin Rama rreth një muaj gjysmë më parë, dhe një takim po kaq i gjatë, ndoshta që unë kam bërë në janar me të, kur më ka dhënë një përgjigje pozitive për ardhjen në emision. Nuk ka pasur në një intensitet bindje, as nuk më ka thënë zvi. Takimin e parë që kemi pasur në janar, ka thënë po, unë për një ftesës që më ke bërë gjithmonë për që në emision, do t'i përgjigjem pozitivisht. Por ja se përkimet rastësore ndodhen gjanë sikur ngroja globale ka shkryer të gjithë akujt njëkohësisht, këtu është çështja. Unë po rikonfirmoj dhe njerë që prej muajit janar, zoti Rama më ka thënë që donte të vinte në dhe ka qenë thjesht përkim agjendash dhe pa ka thënë që unë do t'i përgjigjem pozitivisht ftesës që kam ke pas bërë. Megjithatë zoti Fevziu, nuk ka munguar që zoti Rama të bëjë një editorial që besoj e keni lexuar, arsyet pse shkoi në televizionin kombëtar Klan. Më shumë si një editorial që i drejtohej simpatizantëve dhe militantëve të partisë tij, mund të citoj vetëm pak gjëra. Është shprehur se nuk kam shkuar në Klan pasi e kam konsideruar si një mjet propagandës së shfrenuar antiopozitare, që çimenton interesin e palës në pushtet mbi interesin e publikut, që ka një kulturë dasie si zgjatimi politikës së vjetër të urrëties, një sistem propagandistik me shplarje trush me suksese imagjinare dhe shpifje barbare, thyen me vulgaritet çdo kod moral dhe profesional. E megjithatë unë shkoj në Klan, si ndjeni kur i ftuari juaj me gjithë këtë përshtypje? Absolutisht nuk jam dakord me atë që thotë zoti Rama, natyrisht që linja editoriale e televizionit Klan, por linja editoriale ka qenë mbështetëse për mazhorancën e djathtë, ka qenë është një mbështetje evidente, nuk ka nevojë që të themi është apo s'është. Ka shumë televizione që kanë bërë zgjedhjen e tyre për të mbështetur në linjën editoriale njërin apo tjetrën. Unë në gjykimin tim nuk jam dakord me atë që zoti Rama thotë, mund të ketë qenë kritik ose dhe agresiv ndaj zotit Rama, por unë nuk di që të ketë qenë shpifës ndaj zotit Rama. Ndoshta një nga pyetjet që unë do t'i bëja me shumë kënaqësi zotit Rama është të më gjente një shpifje të vetme, pra që nuk është e vërtet dhe ndërtohet si e vërtet nga një televizion. Fundit gazetarët, unë nuk besoj që ndërtoj një shpifje ndaj një personi publik kaq kollaj. Natyrisht mund të kenë qëndrime agresive, mund të kenë qëndrime që nuk janë korrekte deri në detajet e fundit. Nuk mendoj se është shpifje e para. E dyta, unë jam kundër, kam qenë kundër, madje edhe ja shpreh aty vetë ide se një pompozitetit madh për ardhjen, qoftë në emisionin Opinion, qoftë në televizionin Klan. Ky është një ngjarje, në gjykimin tim krejt normale, është një ardhje normale, një lideri politik për të folur. Pas një ngrirje marrëdhënie, po njerëz Partisë Socialiste kanë qenë në emision, kanë qenë lajme në televizionin Klan, zoti Rama ka qenë lajme rregullisht në televizionin Klan, edhe kur ka pasur kritika për të, aktivitetet e tij janë pasqyruar. Kjo ka qenë një zgjedhje e zotit Rama që është prap një vendim i zotit Rama. Pra nuk ka ndonjë ndryshim në qëndrimet editoriale të Klanit që zoti Rama vjen, dhe as ai nuk ka kërkuar asnjë gjë të tillë. Zoti Rama ka thënë, i përgjigjem pozitivisht ftesës. Jo, ai është shprehur, ka ndryshuar unë. E ka thënë gjatë editorialit. Pra nuk ka ndryshuar Klani, por ka ndryshuar unë në kuadër të filozofisë së Ky është një kalkulim politik, mediatik, i qëndrimi të caktuar të zotit Rama në raport me përmirësimin e performancës ose në funksion të asaj që ai kërkon dhe jo të përmirësimit imazhit as të Klanit dhe të askujt tjetër. Unë isha kundër që kjo të kthehet në një çështje kaq e madhe mediatike, sepse po shija për shembull në Twitter komente, sepse Rama e hodhe si një tezë në Twitter, po shkoi në Opinion, dhe perceptimi i publikut ishte shumë i gabuar. Unë për shembull nuk kam të njëjtën perceptim, që do thotë kishte njerëz që i thoshin Edi mos shko se do të vrasin, në kuptimin figurativ, kishte njerëz që thoshin Edi shko vriti atje. Kjo nuk është një betejë, është një intervistë televizive. Dhe nuk dua që të perceptohet si betejë, sepse sot vura re që edhe gjatë pritjes në ambasadën amerikane kishte shumë njerëz që më thoshin nesër ngatronin dhe ditën, kush e di, është e fortë, është e ashpër. Është një intervistë normale në fundit. Natyrisht unë do bëj gjithë pyetjet e mia, por nuk ka lidhje me, nuk është një betejë. Do të thënë, nuk fitohen dhe nuk humbin zgjedhjet në studiot televizive. Nuk janë dhe dy politikanë përballë njëri tjetrit, është një gazetar me një politikan. Padyshim. Megjithatë ndoshta sepse po ndodhin shumë ndryshime një herësh, edhe tek sjellja e zotit Rama, Karshi
partive politike, por edhe karshi mediave, andaj dhe kjo ndoshta merr amplifikohet, Unë jam kundër njerë që një politikan mbaj qëndrim ndaj medjave. Kam qenë, jam dhe jem gjithmonë kundër. Përfshi këtu dhe zotin Berisha? Unë kam pasur, përfshi çdo politikan të Shqipërisë. Ne kemi pasur raporte tensioni, ulljesh dhe ngritjesh me politikanë ndryshëm të Shqipërisë, për të qenë fare i sinqert. Ka qenë një moment që zoti Berisha ka qenë në opozit dhe televizioni Klan ka qenë një mbështetës i mazhorancës zotit Meta në atë kohë dhe agresiv me zotin Berisha, ndërkohë zoti Berisha i kryen të gjitha detyrimet e tij ndaj televizionit Klan, duke ardhur në ditët e fushatës, në ditën e caktuar ti, për të komunikuar me atë publik që shifte televizionin Klan. Ne kemi qenë shumë agresiv kundër kryeministrit Fatos Nano për një periudhë 3 vjeçare dhe mbështetës në fillim agresiv në raport me zhvillimet e brendshme dhe më pas mbështetës të opozitës në raport me mazhorancën, dhe zoti Nano i ka respektuar të gjitha ato që quheshin shkallët normale të komunikimit ti me, po e marrë me emisionin tani, sepse pjesa tjetër nuk ka ndonjë nevojë që politikani tjetër pranishëm. Që do thotë nuk ishte mik, nuk ishte njeri afërt, nuk ishte ndonjë komunikim intensiv, por kishte detyrimin për të ardhur një herë në 6 muaj apo një herë në vit sipas kalendarit në emision. Ky ka qenë një normalitet i cili u prish nga zoti Rama në vitin 2007 me një argumentim të vetë zotit Rama. Unë nuk e di argumentimin që i ka pasur lidhje me televizionin, unë këtë e quaj të gabuar dhe e quaj kundërproduktive për çdo lloj politikani, sepse një televizion, mbi të gjitha, edhe në qoftë se është i ashpër me ty, ti shkon dhe i drejtohesh pikërisht shikuesve të atij televizioni prej aty për të apeluar dhe për të shpalosur ose për të bërë publike platformën dhe idetë e tua. Në fundit, e thash dhe një herë, ka gjithmonë një delirancë midis gazetarëve për fatin tonë të keq, që ju duket sikur janë ata që e ngren, e ulin, e vendosin, e zhvendosin një politikan, një media, një gazetar, një televizion, një emision, një gazet, as nuk të fiton do të zgjedhjet, as nuk t'i humb do të zgjedhjet, as nuk bën do të kryeministër, as nuk të heq do të nga kryeministër. Janë një seri faktorësh ku natyrisht media luan rolin e saj, në një rol jo modest, por nuk janë decizive, vendimet dhe qëndrimet dhe këto lëvizjet mediatike që prodhojnë ose prishin një imazh, një sukses politik apo diçka tjetër. Pikërisht për këtë arsye, sepse politika ja ka dalë, ndoshta pa aftësi e medias apo pa mundësi e medias për të shpjeguar vetveten që siç ka ndar veten në istikame shumë të forta, ta ndaj dhe media në këtë pozicion. Pra duke ndar media pro-qeveritare dhe Kjo është një zgjidhje që ka është përdorur disa herë, caktuar, krejtësisht e gabuar në gjykimin tim, disa muaj e ka zbatuar zoti Berisha në vitin 98, ndryshin kushtet tjera, por për disa kohë, në fund 97-ës, fillim 98-ës, apo jo 98-ën, ka qenë i gabuar krejtësisht në gjykimin tim. Një gjë të tillë, një kohë më të gjatë e ka zbatuar zoti Rama, është krejtësisht e gabuar prapë në gjykimin tim. Në fundit, mediat janë këtu, politikanët janë këtu, as mediat nuk përzën dot politikanët, as politikanët nuk përzën dot mediat, as njeri nuk del do të sundoj mbi tjetrin. Këto janë shpesher pushtete ose pëquaj situata që alternohen me njëra tjetrën, kushdo që e shef me këtë sy është i gabuar. Jemi detyruar të bashkëjetojmë. Absolutisht. Dhe një fundit, zoti Fevziu, ne dim se në çfarë krize besimi ishin vetëm pak kohë më parë, nuk e di nëse këto lëvizje janë thjesht artificiale, çështje të fasadës, apo në vetvete tregojnë që kriza ka filluar të çahet dhe besimi të fillojë të ndërtohet tek palët. Megjithatë, shpresoni në një president apo në një proces që shkon drejt presidentit që do ta rikthej klimën e besimit midis palëve. Nuk di ta them këtë, është ende herët, mendoj që këtu nuk ka rëndësi emri, sepse kushdo emër që dali, gjysma do jenë pro, gjysma do jenë kundër, disa do ta duan, disa do ta duan, disa do ta kontestojnë, disa do ta brorasin. Nga njerë kontestimet janë politike, nga njerë kontestimet janë deri estetike, mos merremi me këtë, nuk ka asnjë njeri që adhurohet 100% nga publiku, vetëm diktatorët mendohet që adhurohen dhe dashurohen nga publiku, por kur nuk ndodh, pra pretendohet, por nuk është kur. Në demokraci një figurë natyrisht ka fansët dhe figurë politike, fansët dhe kundërshtarët e tij, ka shumë rëndësi që procesi të jetë normal, të zgjidhet kushte normale dhe presidenti i ardhshëm të di dhe të kuptoj që pavarësisht se ai mund vi nga njëra forcë politike apo nga tjetra, mund vi nga shoqëria civile apo unë shpresoj dhe dua që të jetë nga politika, pra të jetë një prej 140 antarëve të Parlamentit të Shqipërisë ose një figurë politike thash zoti Nano që është në parlament, por të kuptoj që ditën që ai zgjidhet presidenti i Republikës, ai nuk është më i dashur i disave dhe i urryer i disa tjerëve, po është qytetari numër 1 i Republikës së Shqipërisë, është shqiptari numër 1, është njeriu i cili edhe në kushtetut shpreh
unitetin e popullit. Në këtë këndvështrim duket që është... Vetëm një lajm që sa po merrti zoti Fevziu edhe po dua ta komentoj me ju, gjykata për krimin e luftën ish Jugosllavik ka marrë vendimin që ta lirojë Ramush Haradinaj nga paraburgimi deri në vendimin lidhur me akt akuzën ndaj tij. Lajmin e kanë bërë me dije burimet sigurta për klan Kosovën, sipas cilave prokuroria nuk ka bërë ankesë ndaj këtij vendimi. Procesi rigjykimi ndaj shëprorit UÇK-s dhe dy bashkëluftëtarëve të Idris Balaj dhe Lah Ibrahimaj pritet përfundoj diku në fillim gushtit. Interesant është një lajm shumë pozitiv, një lajm i pritshëm. Disa herë u tha kjo gjë, është një lajm që vjen menjëherë mas një lajmi shumë të mirë dhe shumë të rëndësishëm për lirimin e Fatmir Limajt nga akuzat. Shpresoj që zoti Haradinaj të lirohet nga akuzat. Unë kam pasur një bindje të palëkundur që anëtarët e ushtrisë çlimtare të Kosovës kanë qenë njerëz që kanë luftuar për të çliruar popullin e tyre dhe për të mbrojtur popullin e tyre nga një genocid i pashembullt i Miloševićit. Nuk kanë qenë njerëz që kanë kryer krime, nuk kanë qenë një ushtri pushtuese, kanë qenë njerëz që kanë mbrojtur thjesht popullat civile. Mendoj që arrestimi i tyre është bërë për ballance politike, jo për të vënë drejtësinë në vend, që do të thotë arrestimi shumë prej personaliteteve të larta të Jugosllavisë Miloševićit do të balancohej me arrestime shqiptarësh që vinin nga UÇK-ja. Në gjykimin tim ka qenë i gabuar. Këta kanë qenë personalitete të dy. Zoti Haradinaj ka qenë kryeministri i Kosovës, zoti Fatmir Limaj ka qenë zëvendës kryeministri i Kosovës. Janë personalitete me mjaft ndikim, janë njerëz politik që do vazhdojnë të luajnë rol në Kosovën e ardhshme bashkë me kryeministrin Thaçi, padyshim njëri i rëndësishëm. Unë i qëndroj edhe një bindje, kjo ka qenë bindje personale, por edhe kam investiguar mjaft sepse kam zhvilluar shumë intervista, që ideja e krimeve në Kosovë ka qenë një ide e ngritur dhe sponsorizuar për balancë politike, por jo për drejtësi në Kosovë. Fati hetimeve të Uleksit në Shqipëri në mënyrë absolute, në qoftë se ju akuzat e dikmarrëve janë qesharake, janë absurde në të gjithë gjykimin. Unë kam investiguar sërish ato. Jam pjesë e një lloj fantazie inekzistente. Ne kemi jetuar luftë në Kosovës. Unë kam qenë atje ndër gazetarët e parë që kam hyrë, ndër 3-4 gazetarët e parë që kanë hyrë territorin e Kosovës, e kam parë situatën nga shumë afër. Gjithsesi, edhe atë që s'kam parë kam investiguar më pas dhe më rezulton absurde gjithë kjo që bëhet. Përfitoj nga ky rast që të shpreh një kënaqësinë time dhe për lirimin e zotit Haradinaj, me që lajmi erdhi këtu, të zotit Fatmir Limaj, dhe të shpresoj që të dy si njerëz mjaft energjik të kontribuojnë në politikën përditshme të Kosovës. A shumë tepër kur lajm vjen pas një interviste zotit Thaçi, i cili e ka përjashtuar mundësinë për të qenë një kandidat për president, apo edhe shitet vështirë një mandat të tretë në krye të qeverisë Kosovës? Do të shohim për këtë. Vetë për të parë. Zoti Fevziu, ju falenderoj për prezencën. Natyrisht kemi thyer çdo lloj rregulli në oraret e zakonshme të BC News, por kur bëhet fjalë për një mik nga gazetaria si Blendi Fevziu, ja që edhe gazetaria punon me mik. Sidomos kur ka thelb miku që vjen. Ka rëndësi mos marrim një diplomë falso, por për tjera timin rregull. Me qëra fjala e emisionit dieshëm urrek të thoshte diçka edhe për këtë. Po sonte çfarë ka opinion? Sot ka një emision interesant që lidhet me botimin ose jo në Shqip të vargjeve satanike të Salman Rashdiut. Janë dy përfaqësues të komunitetit musliman përballë botueses dhe zotit Zogaj në raport me duhet apo s'duhet botohen vargjet satanike të Salman Rashdiut dhe provokojnë ata që mund të quhen besimtarët musliman në Shqipëri. Temë interesante, ashtu si dhe Mein Kampfi që keni trajtuar në emisionin tuaj. Faleminderit zoti Fevziu. Nderuar teleshikues, sigla më pas në studio me tjera informacione.